Ura bashkon popujt, kështu tha edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti, i cili bëri thirrje që këto urta bëjnë simbol të normalizimit mes të dyja vendeve. Kundërshkse madje kategoritë janë vendet e Quintit, se një hap i tillë mund të depërshkallëzojë situatën. Ata kanë propozuar se kjo duhet dialogohet në Bruksel, ndërkaq publicisti shqiptar Milaim Nela ka thënë se Kfori dhe Ulex janë shndruar në garant të ruajtjes së influencës dhe pushtetit të Serbisë në atë pjesë të tokës dardane. Me sa u pa edhe sot në Mitrovic, Kfori dhe Ulex janë transformuar nga garancia e paqes në Kosovë në garant të ruajtjes së influencës dhe pushtetit të Serbisë në atë pjesë të tokës dardane. Kush e kishte menduar? Një protestë u mbaj ditën e djeshme në sheshin Car Lazar në Mitrovicë së Veriut kundër hapjes urës së ibrit nga qytetarët e komunitetit serb në krye me politikanë të partive të ndryshme të asajane, por pas proteste, e cila përfundoi në mënyrë paqësore, ka reaguar dhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Protestat janë e drejta demokratike, të cilët e gëzojnë dhe mund ta ushtrojnë të gjithë qytetarët e Republikës son pa dallim, ka shkruar Kurti në Facebook. Ndër tjera, Kurti ka ftuar qytetarët aktivistë të shoqërisë civile dhe përfaqësues të mediave lokale që marrin pjesë nesër në takimin dhe bashkëbisedimin që do të zëvend sot në komunën e Mitrovicës së Veriut me temën bashkëpunimin ndëretnik, Këshillimi Komunal për Sigurinë në Bashkësi, bashkëpunimi në mes të institucioneve dhe shoqërisë civile.